lëvizja me automjet privat, jo për punë, do të lirohet kur të jemi më të sigurt. Ndërkohë që do ta kemi të lirë për një fashë caktuar orare, edhe lëvizje me automjet privat, jo vetëm atyre që shkojnë në punë, por edhe të tjerëve në ato zona ku do të pilotojmë një hapje më të madhe për të parë efekte dhe për të parë si do të rritet. Si do të rritet, Vala? A do të rritet dhe si do të rritet? Sepse ajo që duhet kuptojmë gjithë, unë e kam kuptuar mirë duke dëgjuar mirë me vëmendje, duke mbajtur shënim, duke mësuar. Është shumë e vështirë që ju që nuk dëgjoni, ju që nuk doni të lexoni, ju që s'doni të kuptoni, ta mësoni. Po unë e kam mësuar mirë këtë gjë nga ata që e dinë të punë. Virusi nuk ikën. Nuk ikën me që ne po mbyllemi në shtëpi. Është aty mbrapa dritares, mbrapa derës. Ne, duke qenë në shtëpi, nuk jave mundësi të vi, edhe të na hidhet, e pastaj na përdori për transportus zinxhir. Në momentin që dalim, ne ekspozohemi. Dhe prandaj, kur dalim, duhet jemi shumë të vëmendshëm që të respektojmë rregullat. Dhe prandaj, sa më shumë hapemi, aq më shumë ekspozohemi, aq më shumë duhet jemi të ndërgjegjshëm ne. Se nuk bëhet kjo punë me ushtri, me polici, duke i vënë mbi kokë çdo njeriu një ushtari, një polici. Kjo bëhet me ndryshim të sjelljes. Harroheni normalitetin që kishim para kësaj. Harroheni. Deri kur dali vaksina, normaliteti që do kemi nuk do jetë si ai më parë. Ndani mendjen, mblidheni top dhe mos diskutoni më histori komunizmi, e histori diktature, e histori komplotesh ndërkombëtare për të shkatruar popullin. E budallëqet kësaj natyre dhe futeni në kokë mirë, normaliteti i ri do të jetë ndryshe. Edhe kur të dalim, po do sillemi ndryshe. Nuk ka më dhënje dore, nuk ka më turu të gjithë futu në autobus, nuk ka më futu të gjithë në restorante, bëj radhje për jashtë sa lirohet vendi ke Dolce Vita në bar, nuk ka më shkon plazh gjithë rrumuj atje edhe bëj transmetim me val, avush, djerse, avush, alkoli në për pabe dhe në për ato beach baret, nuk ka më, nuk eziston, nuk mundet. Po sigurisht që nuk do rrim brënda atë gjithë dhe nuk do presim që t'iki virusit për dalë, do dalim, por duhet bashkjetojmë me këtë rrezik në çdo hap. E kuptoni? Dhe nëse nuk e bëjmë këtë, mjaftojmë pak për t'i bërë gjë më gjithë popullit dhe pastaj e shikojnë mirë ata që thonë jo po se kjo është prall, jo se kjo është film, jo po kjo është mashtrim, jo po kjo është 5G-ja, e lloj-lloj budallëqe se si shkojmë. E shikojnë mirë pastaj kur larqoftë shikojnë veten apo prindit shtrirë në spital. Siç do kishim parë mirë nëse ne do kishim marrë këto masa dhe nëse ne do kishim të suksesshëm në zbatimin e tyre bashkërisht.